Jo, nuk mendoj kështu, po Ilirmeta ka një sjellje tjetër ndaj drejtësisë, nuk është se i shmangur ndonjëherë si Berisha, se Berisha ka thënë, unë se njoh prokurorin, unë se njoh Spakun, unë se njoh ose Spaku është organizatë kriminale. Zoti Berisha nuk ka bërë akuza të tilla, ka bërë akuza zoti Meta, ka bërë akuza politike sigurisht, por ka qenë shumë i kujdesshëm në këtë drejtim. Heshtja e tij sigurisht ka të bëjë edhe me çështjet që ka në hetim Spak. Por unë nuk di të them sot se çfarë zhvillime mund të ketë për zotin Meta. Zonja Kryemalli konfirmoi sot sekuestrën e një aparati celular, por ne nuk di më vonë se çfarë Spaku do kryej veprimin, sepse do ishte një abuzim dhe një spekulim që Spaku do bëj këtë apo këtë, siç kanë dëgjuar edhe kolegët e tjerë nëpër media. Nuk mendoj që ai është distancuar nga Berisha, por mendoj që Meta ka një sjellje komplet tjetër ndaj institucionit të drejtësisë. Nga Berisha. Berisha thot, unë se një Spaku dhe pik, sa Meta nuk e bën këtë. Meta sigurisht thot që Rama ka tendenca ta ketë për vete Spakun etj. Etj. Por nuk shkon te ekstremitetet e Berishës. Kështu që nuk e shikoj që kjo ka një distancim të, në aspektin e politikë ose të aleancës së Metës ndaj Berishës. Jo, ai kështu sillet Meta ndaj drejtësisë. Thënja, deklarata e Ramës që nuk do bëjmë një republikë prokurorës, është një kërcënim për Spakun, një presion dhe i Spakut? Jo, për mua është ajo që thash është pjesa e frikës, sepse për erë të parë në Shqipëri, mbas 33 vjetës është krijuar një pol i drejtësisë real, dhe atë që nuk po e bënde vetë politika për të pastruar dhe për të godilur korupcionin, po e bën një institucion, edhe pse ne mund t'i gjejmë shumë defekte tani, por unë e kuptoj që pjesa më e madhe e tyre prokurorëve janë pavarur, ata mund gabojnë, por nuk gabojnë sepse janë të diktuar nga politikanët të veçantë që ne e dimë që në këtë tre dekada